Reagimi e pikë të semit kur Donaldi kërkoi të kalonte natën me Trixën pa kamera, nuk duhet ta humbisni kurse si. Në spektaklin e fundit të Big Brother VIP u prezantua një ambient i ri brenda shtëpisë më luksoze dhe romantike. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se pjesët e tjera, banorët do duhet të futen aty vetëm nga dy dhe do të gëzojnë privilegje të mëdha. Gjersa flitej se kush do të shijonte të parën suitën u përmend se mes tyre emri ishte i Trixës dhe Donaldit. Ky fundit shkaktoi shumë të qeshura duke kërkuar që të kalonte natën me Trixën pa kamera. Po të mos kishte kamera, kishim shkuar ne, ka thënë Donaldi, i cili u pasua nga një batutë e Monikës. Po i fikin ato kamerat në momentet të caktuara. Mirë po gjithë vëmendje në këtë diskutim e ka marrë mimikat e Semit, e ulur në panelin e banorve të eliminuar Semit, duket se nuk u ndija as pak rehat nga ky diskutim dhe ironizoi me mimika. Ky reagim është vënë re nga shumë persona dhe sot po bën xhiron e rjetit. Donse ka thënë se tashmë po i sheh gjërat më ftohtë si publik. Duket se Semi nuk po ja del gjithmonë ta bëj këtë gjë.